me 046 bëhu me dy numra kojshi. Ose blej 4 edhe bëhu me numra kojshi për krejt familje. Jep edhe dashni me dy numra kojshi. Për çdo numër 046, merr 2 ose 4 numra që janë kojshi me njëri tjetrin, me çmime edhe më të lira. Jep dashni me numra kojshi. Me Z Mobile, folni me të dashurit, pa parë.